Desha vetëm me thënë që Është një arsye pse publiku të ka gjyku që ti të jesh këtu. Do të thonë dhe derisa të ka gjyku publiku që ti jesh këtu, Po ç'ashtu është. Sikurse mua, fokusi jon është kjo gjë. Normal, normal. Ke parasysh? Po ç'është e dem, ne duhet të bëjmë maksin atë maksimumin atë që ne jemi mësuar ta bëjmë në mënyrën se si jetojmë, në mënyrën se si shohim gjërat, edhe të gjitha tjerat unë kam përshtypjen dhe besimin që vinë. Po. Prandaj them. Nuk di që nuk dua që ti t'i nxitojmë fjalët edhe të themi gjëra që në fakt unë besoj që janë gabim që kur i them. Ja, unë ndro, kry, ajo është keq kuptu, bro. Pa merak, se pa merak, vetëm këtë desha. No worries, no worries. Ta them se du fort dhe të vlerësoj se çunë, sikurse e kam stinën në atë lloj marrëdhënie që është kriju tani dhe prandaj do kisha dashur edhe unë më ndje në një situatë gabume, dikush të na kishte thënë këtu brenda. Se është gjëja më e rrallë që ndodh në këtë lloj formati. Unë jam i bindur për këtë. Merak, bro, merak, merak. E gjithë njerëzit duan që dikush të zbres poshtë që t'i marrin vendin. Të shti që dorën në xhep. Po, më që të më. Mi që shti në xhep. Opa, sorry. My bad, my bad. S'ka gjë, valla, s'ka gjë. A di çfarë kam kanë me ty, bro? Po du me kon sinqert, a din? Po. A din, du me një mu, po ju din që atë mos so me vrejt, ja, i të kuptu. E, nështë Po, normal. A din, Një njeri që do me qenë vërtet i sinqert në atë që bën, është aty vetëm kur i duhet tjetrit, jo kur si duhet. Po, a din, du apet, do më thonë, jo krejt, a i të kuptu. Po, normal. E, Si që më vjen, si që më vjen mu me bo diçka për ty, me kur gati për vete me të mendu, kur bëj diçka tjetër me Po jo për shembull ashtu Kjo është marrëdhënie. Jo është me sinqert me njerëz. Po jo është too much, ai duket ajo është ekstrem. Jo, ajo s'është as e nevojshme, ajo Po, është, ajo pastaj është për show. Po de fix ashtu. Kështu që unë prandaj kam refuzuar fort. Çfarë ajo u kon, ajo u kon një rast. Po absolutisht, ajo është për show edhe është për të dhënë një për t'i thënë publikut që shiko, unë jam këtu edhe të thonë ata jashtë, u mashallah sa e mirë filani. Shi se ndihmon këtë djalin që nuk ashtu. Ua! Po, okay, ja hoqi xhupin, moj, sa mirë bro, okay. S'e diskutojmë se komenti tjetër. Jo, mos ka çfarë diskutohet fare, kjo është. A pse kur thon tani unë nëse s'pe diskutojmë tani ti herë, a Jo, po kjo s'është.